Miq të dashur, do të jinte vë dhe në radio 105.7 mi rikthyer në transmetim. Thash gjë të dy herë, po fiksim nga koha e pistoletave. Miq të dashur, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Ora shënon 8:06 minuta për fatlumët që zgjohen kaq vonë. Jemi në transmetim në kafein, miq të dashur, dhe nuk jam më vetëm, sigurisht nuk do flasim më për personazhet që nuk duroni dot. Do flasim tani edhe për institucionet që nuk duroni dot. Edhe pse ISHP nuk përfshihet ke ato. Mirëmëngjes zonja Jolanda Hysko. Mirëmëngjes. Si jeni ju? Ja, me bindur që ISHP-ja nuk përfshihet në institucionet e padëshiruara. Kush mund përfshihet sipas jush në institucionet e padëshiruara? Unë di që ne jemi institucion i preferuar. Pse jeni ju të preferuar? Sepse përpiqemi të bëjmë më të mirën për publikun. Qartë, ju keni për detyrë të ruani shëndetin e shqiptarëve, jo si në sensin e ministrive, po ta kontrolloni të paktën çfarë ndodh. Po, është vërtet. Ta monitorojmë, edhe të bëjmë më të mirë mundshme për të dhënë direktivat edhe për të marrë masat, për të përmirësuar shëndetin atje ku ne kemi ndonjë gjë që nuk shkon. Dhe me që jemi të shëndeti shqiptarët, sipas studimeve, konstatimeve, na del që janë obez, dhe kur nuk janë obez, janë të keq ushqyer. Është kështu? Atëherë. Nuk është kështu. Nuk është kështu. Nuk është plotësisht kështu. Sepse keq ushqyer do thotë që ti je edhe nën peshë edhe mbi peshë. E kuptoj. Kështu që ne përgjithsisht të keq ushqyer, domethënë. Përgjithsisht të keq ushqyer nuk do ta thosha, do të thosha ne jemi përgjithsisht të mirë ushqyer. Për sa kohë që nëse do të referohemi vlerat, të paktën një studim i fundit që Instituti i Shëndetit Publik ka bërë për fëmijët e moshës 6 deri në 14 vjeç, nën pesha është në 3%, një shifër relativisht e pëlqyeshme për ne. E ulët do thosha. Goxha e ulët. Sa është mesatare europiane? Ndërkohë që ne kemi një krasim, se kam përshtypjen sidomos institucionet e kanë praktik punë të kenë një krasim me vendet e tjera. Po, dhe kjo është nga shifrat më të ulta për sa i përket nivelit evropian, por unë do thosha që ne për 3 vjet kemi dhënë një përmirësim sepse kemi qenë rreth 5% dhe jemi 3%. Kështu që kjo është një shifër do thosha më optimiste se sa po të krahasojmë me të tjerat. Ne kuptoj që kanë rritur statistika siç ndodh për shembull edhe me siç ndodh me të shifrat e turizmit që janë rritur turistët në Amizi. Ne në këtë rast e kemi ulur dhe jemi të kënaqur për uljen. Sigurisht, po është rritur mirëqenia. Mirëqenia është rritur dhe prandaj ne sot në fakt që ju keni të drejtë për sa i përket keq ushqyerjes, sepse problemi jon tashmë nuk është më në ushqyerja, por është mbi ushqyerja. Që do të vim te tema më aktuale e viteve të fundit, që nga rinia e hershme deri në një moshë të pjekur, për jashtë të moshuarit dhe pensionistët, shqiptarët po e hapin krahun shumë keq me mbi ushqyerjen. Ju keni një konstatim të saktë në shifra dhe në një plan larg qoftë që mos i kemi më gjimnazistët kështu si fuçi të vogla që shkojnë me çanta në shkollë? Në fakt është vërtet, ka një tendencë, sikurse edhe në gjithë Evropën, të rritjes së mbipeshës dhe obezitetit. Edhe tek ne në fakt është kjo lloj tendence e rritjes. Të si për fëmijët e vegjël, edhe për adoleshentët, në fakt ne presim që ndoshta edhe shifrat e studimit të fundit të dietçesit, të studimit kombëtar demografik dhe shëndetësor, ndoshta të na japin një trend të tillë që thash, shkon me trendin e obezitetit. Ka shumë nevojë për ta shohësh në letër, ti del në rrugë dhe i sheh që edhe fëmijët ose shkon në plazhë dhe sheh që nuk ka më njerëz pak të pjesën këtu. Është vërtet. Një majulë që vogël në barku. Kushini damore, thot italiani. Kushini damore, diskutuam tje këtë çështje dhe këtë fjalë, po nejse. Është vërtet, do me thonë. Por, është vërtet është dëshqetësuese. Dhe realisht duhet marë me seriozitet në kuptimin jo vetëm, përsa i përket pjesës e tuash të politikave shëndetësore, apo të institucioneve shëndetësore që realisht e ka në plan të parë mirëqenien e fëmijëve dhe veçanërisht të kontrollojnë mbipeshën dhe obezitetin. Unë mund t'ju kujtoj këtu të gjithë shikuesve dhe teleshikuesve që normalisht Kombet e Bashkuara e kanë shpallur periudhën 2016-2025, periudhën e veprimit për ushqyerje, që do të thotë që është një problem mbarbotëror. Ne shpesh përmendim termin që kemi bëjmë fjalë për një pandemi për sa i përket mbi ushqyerjes dhe obezitetit. Dhe ajo që unë dua të theksoj është që të gjithë duhet të dim që fëmijët tanë po, gjithmonë më shumë po janë bipesh, po janë obez. Dhe nuk është thjesht çështje pamje jashtme, kam përshtypjen. Absolutisht. Spari, këtë dhe t'i themi prindit. Po, së pari roli më rëndësishëm dhe themun që është fillon në familje, tek prindit. Prindit nuk mund të presin që institucionet shëndetësore të kujdesen për fëmijët e tyre. Do me thënë, ajo që është rëndësishme është që
prindi në familje duhet të jetë modeli më i mirë. Modeli më i mirë për ushqyerje, po modeli më i mirë edhe për aktivitetin fizik. Sigurisht. Sepse ne sot të gjithë, domethënë, në një fundjavë, kënaqësi më të madhe e kemi të hipim makinës, të marrim fëmijët me vete, të shkojmë diku, të hamë një drekë, të kthehemi. Ndërkohë që ky model kam përshtypje që ka ardhur momenti që realisht duhet të ndryshojë. Duhet të ndryshojë. Prindrit duhet të jenë më aktiv, fëmijët duhet të jenë më aktiv. Ne siç u thash kemi bërë një studim. Michelle Obama e nisi e para këtë në një nivel politik si qasje. Po, dhe më pas përkëtet të mënyrës të ushqyerit. Dhe dilte vetë bënte pompa në për emisionën. Është vërtet, sepse gjithmonë. Mezi po pres ta bëjë Linda Rama këtë gjë, pompa live të një nga emisionet, se mund t'i themi që të vi ke Ermal Peçe dhe të bëj aty praktik fizik. Ishte një moment kështu, një shkëputje publicitare. Absolutisht, nuk ka asnjë që të keqe, domethënë gjithkush prej nesh mund t'i japë një model shumë të mirë. Aq më tepër kur modelet vijnë nga figura të njohura, të politikës apo të artit, sepse dihet edhe ndikimi veçanërisht të fëmijëve, të ndihet ndikimi i vipave. Sigurisht, sigurisht. Kështu që nëse doni që të keni pak efekt më të mirë edhe në aktivitet fizik dhe në mënyrë të ushqyerit, patjetër që përdorimi i vipave nuk është një ide e keqe ndër të tjera. Ndërkohë, sa i takon obezitetit sidomos të shqiptarët, pa dashur të bëj dallime moshore. Në ai sa ju informacion keni, vjen nga thjesht të prim sasie, nga një ndryshim cilësie i ushqimeve, nga qasje më gabuar përveç aktivitetit fizik sigurisht. Ka një shkaktar praktik kjo gjë apo? Patjetër, për sa kohë që ne jemi në shifra të cilat 10 vjet apo 20 vjet më parë nuk kanë qenë prezente, patjetër që ka dhe faktorë që ndikojnë. Un faktorin e parë që do të bëja shkaktar ndoshta të mbipeshës dhe obezitetit tek ne është mënyra e të ushqyerit. Ne kemi ndryshuar stil. Tendenca jonë është shumë drejt fast foodave. Kjo është ndoshta një term që ne e themi shpesh, por për fat të keq është ekzistent. Çfarë ndodh? Ne pyesim fëmijët që a të bën mirë që të hash gjithë ditën fast food, të hash çdo ditë fast food? Të gjithë thonë jo, nuk më bën mirë. Por çfarë ndodh? Pa ka lloj ndëgjësimi parimisht. Domethënë që ata një uriti kanë. Ata edhe si thua qëndrimin e kanë. Ata thonë që jo, kjo gjë nuk të bën mirë. Kur shkon tek sjellja, gjërat ndryshojnë. Sigurisht. Domethënë ne themi jo, nuk na bën mirë, por në fakt fast food gjithë ditën. Kjo është një arsye, domethënë një aksis. Një të dehur që është krenar që është pianet nga aty. Gjithë thonë që s'të bën mirë, po. Pa ndryshimin e sjelljes sa e vështirë është ai të heqë dorë. Kjo histori është edhe me mënyrën e të ushqyerit. Një element tjetër që unë do thosha veçanërisht për fëmijët, e kam merak pjesën e fëmijëve në raport me të rriturit, sepse të rriturit në një farmase më qaf pa që i vetën. E kanë vetën në dorë, ndërsa për fëmijët ne duhet jemi pak të ndërgjeshëm. E dini çfarë ndodh? Ne pyetëm rreth 7600 fëmijë në lidhje me mëngjesin. A konsumojnë mëngjes apo jo? Dhe 1 në 3 fëmijë tha jo. Një në 3 fëmijë nuk konsumojnë. Nuk konsumojnë mëngjes. Dhe kjo është një shifër alarmante, që 1 në 3 fëmijë të shkojnë në shkollë pa mëngjes me gjithë pasojat e vitit që mungesa e mëngjesit ka në performancën e fëmijës si në shkollë. Përgjithsisht nuk kam mëngjes për shembull, fëmijë jam edhe prapë performoj çdo mëngjes nga ora 7 deri në 10 në Intervë dhe në Radio 105.7. 069-292-6646 miqdash është numri i celularit. Nëse keni ndonjë pyetje për specialistën e ISHP-s, faleminderit regjia, jeni të mrekullueshëm. Ndërkohë që ndërprisni kur unë jam në përsjatje të mia tekstuale, zonjë do ju kërkoj vetëm një shkëputje të vogël, një sekondë, sepse do të lexoj një mesazh nga Arieta, zonja ose zonjushe që na shkroi pak më herët për temën e emisionit, por ishte nga Valbona në Tropoj në Baramcurri. Flavio, me thënë drejtën, jam me pushime në Valbon dhe pse me origjinë jam nga Tropoja mrekullive, por sa i përket hetës kam dëgjuar që vazhdojnë punimet në mënyrë intensive. Shpreha që kam dëgjuar nga disa turistë ishte thersë tani, do themi na ishte njëherë Valbona turistike nga Arieta. Arieta, të falenderoj dhe të përshëndes, pas një ditë të mbar, më fal për këtë shkëputje se ne jemi që nga ora 7, këtu zonjë flasim për temat ndryshme, nuk kemi çdo ditë vetëm një temë siç bën ca emisionet lodhura në përveç emisionet e tjera. Ju jeni dakord që ky është emisioni më i mirë mëngjesit apo jo? Dukshëm. Dhe atmosfera është shumë e ngrohtë. Çfarë presioni, çfarë presioni që bëjmë live. Po më thoni zonjë? Po ju thosha, domethënë që tek ne vjet re që ka një tendencë që fëmijët shkojnë në shkollë pa konsumuar ushqim. Dhe ajo që unë e shikoj më të rrezikshme është që mbi 56% e fëmijëve do të thotë, plus 7800 fëmijë gati, i bie që gati 4000 fëmijë të thonë që marrin lek me vete për të bler ushqim në shkollë. Pra prindi i bie shkurtë e blen në sjelljen e fëmijës edhe shëndetin e tij. Pikërisht, dhe domethënë kjo është e papranueshme dhe çfarë do lloj politika shëndetësore që ne të aplikojmë apo të hartojmë dhe të duam të aplikojmë në momentin që prindi nuk është bashkëpunues, nuk ka gjasa që gjërat të funksionojnë. Ndërsa unë kam një traumë nga fëmijëria, ma është gota me qumësht dhe veza e zirë që
paktën kam përshtypjen se e ka gjithë brezim, ti nuk dilje dot nga shtëpia ose do dhunohesh në mënyrë intensive deri ke dera shkollës, nëse nuk kishe konsumuar gotën me qumësh dhe vezën e zjerë në mëngjes. Kurse unë do thosha, a ishte ky një vezë i mirë apo? Unë do thosha që nëna juaj ka vepruar shumë mirë, sepse një mëngjes ideal është pikërisht ajo që përmbante një ne konsiderojmë një mëngjes të shëndetshëm, një mëngjes i cili përmban një produkt me bazë karbohidrati, siç është rasti i bukës, dhe me bazë proteinash dhe vitaminash, mineralet, që në rastin tuaj është perfekt, është veza dhe qumshti. Unë do doja që të kishit marrë edhe një frut. Edhe një frut. Ja, prindërve, e të pruam tani me mëngjes. Edhe një frut dhe mëngjes i fëmijëve është i bollshëm për të mbajtur gjithë ditën aktiv. Ndërsa kolegët e mi të regjia përgjithsisht kanë një dietë ushqimore në mëngjes më të thmeshme se kaq, ata konsumojnë përgjithsisht suflaqe me karkaleca në mëngjes, janë prandaj janë aq simpatik nga që janë dhe të super paguar, ndërkohë për të ju rikthyer çështjet së shqiptarëve dhe shëndetit. A është rritur ndopak kultura jonë për tu vizituar, sidomos me këtë check-upin e famshëm, apo ne vazhdojmë të jemi njerëz që nuk e frekuentojmë në mënyrë parandaluese institucionin shëndetësor? Ja, unë kam përshtypjen që kultura e kujdesurit për shëndetin, si për vete, për fëmijët, po dhe për moshën e tretë, do thosha është rritur. Është rritur? Është rritur. Në opinionin dhe në perceptimin tim, po. Megjithëse fusha ime është, si thua, më shumë e fokusuar tek ushqyerja, dhe edhe në ushqyerje unë shikoj që ka goxha përmirësime. Njerëzit janë të interesuar të përmirësojnë mënyrën e ushqyerit, të përmirësojnë zgjedhjet. Ne dëgjojmë shpesh që prindër apo nëna dalin që në mëngjes me idenë që të gjejnë një produkt bio, siç konsiderohet një produkt organik, të marrin më të mirë në mund, të tregu fshatar. Ka më treg fshatar? Nuk i përzum gjithme, apo po futemi te territori Lalit e lëm se na bie në telefon, po më falni zonj. Duhet këtë, dëgjoj, duhet mësoni që këtu ka herë pas herë ndërhyrje pa lidhje me temën quhen këto. Ja rikthej edhe një publikut, nëse keni pyetje për ISHP, nuk e keni më këtë rast, se këta njerëz nuk e kanë me qeft flasin përgjithsisht. 069 9292 646, sigurisht nuk e kam fjalën për rastin tuaj zonj. Cila është thembra e akilit kur vjen puna tek ushqyerja në Shqipëri? Kush është ai sektor që ndoshta aty duhet ndërhyr patjetër? Flas që nga cilësia e ushqimit të importuar dhe dite menuja ushqimore e famshme mes dhjetare që ne kemi. Zakonisht qasja për ushqyerje ka të bëjë me tre komponente, themi ne. E para është të kesh mundësi të ushqyesh, të kesh qasje për ushqim. Domethënë të kesh ushqim që të konsumosh. E para. E dyta, edhe 6 ditë bukë ta kemi. E dyta është që ky ushqim duhet të jetë i sigurt, që do thotë të jetë i privur nga çdo lloj rreziku kimik, biologjik etj. Dhe e treta është që të ushqyeshëm, që do thotë që të përmbajë gjitha vlerat nutricionale. Dhe këto tre komponente, në fakt, në vetvete përfshin autoritete dhe institucione të ndryshme, të cilat të gjithë së bashku do të bëni të mundur Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Bujqësisë, po Ministrinë e Financave, po Ministrinë e Ekonomisë, po Ministrinë e Arsimit, që është shumë e rëndësishme dhe prap un prap do shkoj te fëmijët. Merak po im është i fëmijëve, domethënë. Dhe nëse do të më pyese për cila do të ishte sot mënyra më e mirë për të ndërhyrë për fëmijët, unë do të thosha që për te kujdesit shëndetësor në familje, për te kujdesit shëndetësor apo gjithë këtyre informacioneve dhe promocioneve të rëndësishme që mund të vinë në fushën e shëndetësisë, është shumë e rëndësishme shkolla. Shkolla është një mjedis i përsosur për të krijuar një mjedis pozitiv për të ushqyer mirë, për të qenë aktiv dhe për të qenë tërkohën në korrent, si të thuash, të gjitha ndryshimeve pozitive në lidhje me të ushqyer. Në fakt u bën disa në disa gjimnaze, sidomos disa mensa të brendshme, në 80-qaret nuk ka ndodhur kjo, e kanë zgjidhur shumica shkollave me ato personat, me ato shitësit ambulant që varen aty ke kangjëllat e shkollës edhe shesin nga ato kruasantët e paketuar në qese etj. Ka vazhdojnë më, kam përshtypjen duhet vazhdojnë disa nga këta që shesin jo byreqe të mbështjellë me qese kështu. Ca skena të tmerrshme horrifike. Është vërtet. Para disa vitesh patë një iniciativë shumë të mirë dhe u hoqën të gjitha, në fakt të gjitha ambulantët që ishin brenda borëve të shkollave. Shisin edhe cigare. Por problemi tani është që përsëri aksesi është, domethënë qasja për të siguruar këto ushqime jashtë dyerve, po mbrapa hekurave të shkollës, le të themi, është. Prandaj unë do thosha që ka një iniciativë, në fakt, unë nuk e di sa jeni ju me dije, ka një projekt pilot. Jo, ndaj, istojmë ekspertët që të mos qarojnë që pëndonë. Po, ka një projekt pilot në 5 shkollat të Tiranës, ku ka një qasje të ndryshme për ofrimin e një vakti ushqimor, ndërkohë që fëmijët bëjnë mësimet në shkollë pasi mbarojnë.
ka një qasje ku prindi ja, si ja siguron vet ushqimin, fëmijës ja jep me vete dhe fëmija ndërkohë që bën mësime konsumon edhe vaktin. Okay. Gjithashtu ka një shkollë ku gatuhet dhe ushqimi vjen me catering dhe fëmijët han aty. Ka një shkollë që janë gjithë në Tiranë. Ofrohet, po janë të gjitha në Tiranë. Ka një shkollë që ofrohet falas nga bashkia, ka një shkollë ku ky vakt ofrohet nga prindrit, domethënë paguhet plotësisht nga prindrit, dhe një shkollë tjetër ku gjysma mbështetet nga bashkia dhe gjysma nga prindrit. Dhe këto janë një qasje për të kuptuar se cila do të ishte mënyra më e drejtë për të funksionuar në mënyrë që minimalisht ne të ofrojmë një vakt ushqimor në shkolla. Dhe në këtë mënyrë fëmijët, po, fëmijëve ju ofrohet një vakt i shëndetshëm. Dhe pavarësisht stresave dhe nevojave, kjo është shumë e rëndësishme, të gjithë fëmijët në mënyrë të barabartë ushqehen në mënyrë të shëndetshme. Është një perceptim i gabuar në fakt që lidhet me kostot. Dhe nuk po flas vetëm për fëmijët, tani praktikisht trendi i ri na imponon një mënyrë të menduari se të ushqesh shëndetshëm kushton. A është kjo e vërtet? Jo gjithmonë. Mhm. Sepse nëse tregojmë pak inteligjent dhe inteligjent do thosha jo në një shkallë që do duhet shumë për të menduar. Nuk është vetëm gjeni, domethënë. Bravo. Por nëse ne kemi parasysh të parën gjë, do të ushqehemi në mënyrë sezonale, që do të thotë të gjitha ushqimet që janë veçanërisht bëhet fjalë për frutat e perimet, janë të sezonit. Atëherë, minimalisht janë me kosto më të ulët, apo jo, sepse kushtojnë më pak. Janë të sezonit. Janë të freskëta, që do të thotë vlerat ushqimore kanë më të mëdha, kështu që ti në një farë mënyre nuk harxhon shumë dhe ushqesh në mënyrë më të mirë të mundshme për futa perimet. Pastaj ka dhe elemente të tjerë, un jam dakord, për shembull, mishi apo peshku janë ushqime që relativisht kushtojnë, jo kushdo mund ta ketë aksesin e plot. Okej, mund të bëjmë edhe fruti dimare. Nuk por që them që shkolla ka një rol shumë të rëndësishëm sot për folëm për shqe. Folëm për të rinjtë dhe për fëmijët edhe për prindrit e tyre. Ndërsa unë ju keni sigurisht merakun e fëmijëve dhe patjetër që të gjithë kemi, unë kam një merak për moshën e tretë. Ka një ide se në të shkushte është ushqyerja, keq ushqyerja apo mbi ushqyerja te mosha e tretë në Shqipëri? Në fakt mbetet për të bërë më shumë. Të them të drejtën për sa i përket të pak të vlerësimit të gjendjes nacionale, sepse fokusi ka qenë më shumë tek fëmijët, tek të rriturit, domethënë studimet shkojnë deri në moshën 60 vjeç, të paktën studimi i fundit për herë të parë, studimi kombëtar i të dhënave shëndetësore dhe demografike që 2017-2018 është gati duke u përfunduar raporti i gjetjeve, për herë të parë shtohi moshën. Do me thënë nuk ndojnë ti nga 15 dhe në 29, po dhe në 59, kështu që ka futur edhe një 10 vjeqar ekstra, kështu që ne për të parë do kemi të dhëna edhe për këtë grupë moshë, jo vetëm për ushqyre, po do të kemi edhe për elementet tjerë shëndetësorë. Të tipit? Sepse aty, përsa i përket sëmundjeve kardiovaskulare, përsa i përket stilit të jetesës, përsa i përket faktorëve ekonomik, janë njësër, pra janë faktor të dhëna demografike dhe shëndetësorë që janë përfshirë. Kur do mund të kemi të dhëna? Besoj së shpejti, sepse një grup i madh ekspertësh nga Ministria e Shëndetësisë dhe instati janë të përfshirë në këtë raport. Një mesazh në 0699292646 në numrin e kafeinës. Sigurisht, na thotë fëmijët nuk kanë faj, faj është i gjithë i prindërve që kanë para dhe i mësojnë fëmijët të hanë suflaqe ose doner ose sipas rastit ushqim fast food ose siç quhet ndryshe junk food. Edhe ju ja vini fajin prindërve? Unë them pa tjetër që prindrit kanë rolin fajn? Më të rëndësishëm. Bile interesante është edhe kur pyet në institucionet arsimore, prishmërit e mësuzve në fakt dhe drejtorit të shkollave janë kundrejt prindrëve. Unë nuk do të thosha, unë thosha që për një ushqyerje të shëndetshme për të gjithë ne, duhet kemi një qasje të artikuluar, që do të thotë duhet jemi të përfshirë prindër, fëmijë, mësues, punonjës të shëndetësisë, punonjës të politikave ekonomike, sepse kërkon edhe investim, pa tjetër. Ne flasim për ushqyerje të shëndetshme, por obeziteti dhe mbipesha nuk varet vetëm nga ushqyerja. Varet nga një mjedisi i përgjithshëm e shëndetshëm, aktiviteti fizik, mjedisi ku luhet sport, ku fëmijët kanë. Interesant fakti që nuk fajsuat mediat. Si mendoni? Kan, duhet kanë? Edhe pse në ekranet tona ka shumë emisione gatimi, në fakt, por në asnjë nga këto emisionet e gatimit nuk bëhet junk food, përgjithsisht gatujnë gjëra kështu serioze. Po, ka raste që media jep dhe informacione të gabuara, domethënë informacione të pasakta për sa i përket ushqyerjes. Ndërsa unë do të preferoj, domethënë shpesh thuhen të dhëna që nuk nuk ekzistojnë.
Qose do dile jashtë fushës, mbaj mend që kam lexuar dikun tek një stacion, nuk ka rëndësi se çfarë, jepte njuze dhe një ndër njuzet ishte nëse doni që të dëgjoni kalori, mund të djegësh 300 kalori duke parë një film horror. Dhe më duk, do me thënë, unë nuk do ta këshiloja. Unë e kam besuar, e kam parë dhe unë, e kam marë të mirë qënë. Po pa tjetër, por unë do thosha atë 300 kalori, do me thënë, ti mjafton të bësh një jetë nga liçeni, ke thithur ajër të pastër, i ke ndruar pamjet mëndjes tënde, ja ke pastruar nga dita, dhe ke digur kalori në mënyrë të shëndetshme. Unë nuk do thosha shikoni një film horror që të digjni 300 kalori. Kështu që nëse duan të flasin për digje kalorish, hajde të flasin për digje kalorish në mënyrë të shëndetshme, jo që të krijojnë probleme të shëndetit mendor. Një pyetje më vjen nga regjia, çfarë lloj filmi duhet shohin që të digjin 300 kalori? Jo, ta fikin televizorin. Të jenë të sigurt, ta fikin televizorin dhe t'ia fusin vrapit. Edhe okay. Është filmi i jetës së tyre. Një apel të fundit të parë një për prindrit dhe e dyta një mesazh në lidhje me pyetjen se cili është produkti nga gjithë ato që importohen, mielli, vaja, sheqeri etj etj, që me cilin duhet kemi më shumë kujdes. Atëherë, për prindit mesazhi vetëm që unë do doja të përcjellja është bëhuni model i mirë për fëmijën tuaj, sepse kjo do të shërbej jo vetëm për fëmijën, por edhe për ju. Ushqeuni në mënyrë të shëndetshme dhe jini sa më aktiv, duke qenë bashkëpunues në çdo lloj aktiviteti fizik bashkë me fëmijën tuaj. Për sa i përket sigurisë ushqimore, unë do të preferoj një kolekte akuzë të jepte një përgjigje, sepse jam pikërisht ata që ndjekin sigurinë ushqimore. Jo, nuk po them se ata, dakord, ata e bëjnë kontrollin. Në pamjen time, nëse donit mendimin tim, unë nuk do thosha që ka një produkt. Të gjitha produktet absolutisht duhet që të jenë brenda të gjitha normave të lejuara, të gjitha rreziqeve që lejohen. Tani se kush hyn nëse kush del, flas nga këndvështrimi i SHP-s, cili është ai që ka sjell më shumë kështu. Çudira. Nuk e themi dot se nuk do ishin politikisht korrekt. Jo, nuk ka lidhje me politikën. Jo, absolutisht, domethënë, unë do thosha që për sa kohë që shikoj, le të përgjigjem me një përqindje. Le të përgjigjem me një përqindje. Kur i pyetëm prindrit, ne thash, kampioni që ne morëm së fundi nuk ishte pak 6800 prindër, që realisht i falenderoj sepse kanë plusuar një pyetësor me 10 faqe, nuk janë pak. Gjetën kohë për ne, kjo tregon që na vlerëson. Dhe kur i pyetëm nëse do donit që fëmijës t'u ofrojë një ushim, një vakt ushimi në shkollë, 40% than po, por 37% e tyre than jo. Dhe kur i pyetëm pse, than sepse ne duam që t'u ofrojmë një ushim të sigurt nga shtëpia. Që do të thotë? Kujdes në shkolla. Jo, që prindrit nuk janë të sigurt për sa i përket produkteve që tregtohen shpesh ose që mund të ofrojnë nga kantina. Tregti dhe kjo e bën të rrezikshme. Zonja Jolanda Yska ishte me mua miq të dashur të kafeinës. Ju falenderoj që ishit këtu me ne dhe për përgjigjet tuaja dhe uroj punë të mbarë dhe ditë të mbarë sot. Faleminderit juve.